Surja Jusuf. Mekase. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Ra. Këto janë ajetet e librit të qartë. Ne e zbritëm Kuranin në arabisht, që ju të mund të mësoni urtësinë. Ne po të përcjellim ty më të bukurën e historive në këtë Kuran që të kemi shpallur. Përpara kësaj ti ishe ndër ata që nuk dinin. Kujto kur Jusufi i tha të atit, Jakubit, o baba im, unë pash në ëndër 11 hyje dhe diellin dhe ënën. Unë i pash duke më bërë mua sejdë. Ai, babai, tha, o biri im i dashur, mos u atrego ëndrën vëllezërve të tu se ndoshta të bëjnë ndonjë dredhi. Shejtani është vërtet armik i betuar për njeriu. Kështu, Zoti yt të ka zgjedhur ty që të mësoj shpjegimin e ëndrave. Ai do ta plotësoj mirësinë e vet ndaj teje dhe ndaj familjes Jakubit, sikurse bëri më parë ndaj etërve të tu, Ibrahimit dhe Ishakut. Zoti yt është i gjithditur dhe i urtë. Në historinë e Jusufit dhe të vëllezërve të tij ka vërtet shumë mësime për gjithë ata që pyesin për të vërtetën. Vëllezërit e tij thanë, babai ynë do më tepër Jusufin dhe vëllain e tij të vogël se sa ne. Por ne bëhemi një grup i fortë. Babai ynë po gabon dukshëm. Vriteni Jusufin ose hidheni diku, në ndonjë vend largët, që babait ju doj vetëm ju dhe më pas bëhuni njerëz të mirë. Njëri prej tyre tha, mos e vrisni Jusufin, por nëse doni të bëni diçka me të, hidheni në pus, që ta gjeje ta marrë në një karvan udhëtarësh. Ata thanë, o baba, përse nuk na e beson neve Jusufin? Ne i duam veç të mirën atij. Lëre nesër të vi me ne, të gëzohet dhe të luaj, të sigurojmë se do të ruajmë e do të kemi kujdes për të. Ai, Jakubi, tha, do të mërzitem po të largohet prej meje. Pastaj, kam frikë se mos e ha ndonjë ujk, kur ju të mos e keni mendjen. Ata thanë, nëse atë e ha ujk kundër ne që jemi grup i madh, atëhere ne mos qofshim fare. E kështu, ata e morën atë, Jusufin, dhe e hodhën në një pus. Dhe ne i futëm në zemër këto fjalë. Një ditë, ti do t'u thuash atyre të vërtetën e kësaj që ata po bëjnë tani, dhe ata nuk do të njohin. Në mbrëmje ata u kthyen te babai i tyre duke qarë, dhe thanë, o baba, ne shkuam të bënim gara, kurse Jusufin e lam të robët tona, e në këtë kohë atë e hëngri ujku. E dim që ti nuk do të na besosh, edhe pse po të themi të vërtetën. Ata i sollën këmishën e tij, Jusufit, të lyer me gjak të rrejshëm. Ai, Jakubi, tha, jo, nuk është kështu, por ju keni sajuar diçka mes jush. Durimi është gjëja më e mirë për mua. Allahu t'i kërkoi të më ndihmoj në këtë që ju po trilloni. Aty kaloi një karvan udhëtarësh dhe dërguan dikë për të marrë ujë. Ai e lëshoi kovën brenda në pus dhe befas tha, o sa gëzim, këtu qenë ka një djalosh. Ata e morën dhe e fshehën djalin si mall tregtie, por Allahu e dinte shumë mirë se çfarë po bënin. Ata e shitën atë shumë lirë, vetëm për disa grosh. Dukeshin që ata nuk lakmonin shumë për të. Atë e bleu dikush nga Misiri, Egjipti, i cili i tha së shoqes, let jetoj i nderuar mes nesh, ai do të na sjellë dobi të shumta ose do ta birësojmë. Kështu e venduam Jusufin në tokë dhe i mësuam shpjegimin e ëndrave. Allahu është mbizotërues i të gjitha çështjeve, por shumica e njerëzve nuk e din.
Kur Jusufi arriti pjekurin, ne bëm gjykues të aftë dhe i falëm dituri. Kështu i shpërblejmë neve për mirët. Zonja e shtëpisë ku ndodhej Jusufi nisi të tundonte, kundër dëshirës tij. Ajo i mbylli të gjitha dyert dhe i tha: "Eja, jam e gatshme për ty." Por ai i tha: "Allahu më ruajt, zotëria im, bashkëshorti yt, me plot bujari më nderoj e më strehoj. S'ka dyshim se keqbërësit nuk shpëtojnë kurrë." Ajo e dëshiroi fort atë, aq sa edhe ai do ta kishte lakmuar atë, sikur të mos shihte provën e Zotit vet. Kështu, ne vendosëm që të largonim prej tij të keqen dhe poshtërsinë. Vërtet, ai ishte nga robët tanë të sinqertë. Që të dy vrapuan drejt derës, dhe në këtë kohë ajo i grisi këmishën nga mbrapa. Tek dera, ata hasën zotrin, burrin e saj. Ajo tha: "Çfarë ndëshkimi meriton ai që tentoi të bënte keq në familjen tënde, përveç burgosjes ose diçka tjetër më të dhëmshme?" Ai, Jusufi, tha: "Që ajo që kërkoi të më tundonte mua kundër dëshirës sime." Një dëshmitar nga familja e saj gjykoi: "Nëse këmisha e tij është grisur përpara, ajo ka thënë të vërtetën, kurse ai gënjen. E nëse këmisha e tij është grisur prapa, atëherë gënjen ajo, kurse ai thot të vërtetën." Por, kur ai, burri i saj, e pa këmishën që ishte grisur nga prapa, tha: "Kjo është një nga dredhit tuaja të femrave. Me të vërtet, dredhit tuaja janë të mëdha." Jusuf qëndro larg kësaj, kurse ti tjetra kërko falje për gjunaun tënd, se vërtet ti je fajtorja. Disa nga gratë e qytetit thanë: "Gruaja e zotrisë i është vërsulur marrëzisht shërbëtorit vet. Asaj i ka hyrë në loqë këtë zemrës dashuria për të, me siguri që ajo e ka humbur fare." Kur ajo dëgjoi për thashethemet e tyre, u çoi fjalë për t'i ftuar dhe u përgatiti një gosti. Çdo njerëz prej tyre i dha nga një thik dhe i tha atij, Jusufit: "Dil përpara tyre." Kur e pan, ato ngelen të shtangura nga bukuria e tij, aq sa pren edhe duart dhe pastaj than: "Allahu t'i qofshim fal, ky nuk është njeri, ky duhet jetë ndonjë melek fisnik." Atëhere ajo tha: "Ja, ky është ai për të cilin ju më faqsuat. Unë u përpoqja ta tundoja atë, por ai u përmbajt fort. Por nëse nuk bën atë që e urdhëroj unë, ai do të burgoset dhe do të poshtrohet." Ai tha: "O Zoti im, para pëlqej më shumë burgun se sa atë ku më ftojnë ato. Nëse ti nuk e largon kurthin e tyre prej meje, unë mund të prirem drejt tyre e të hyj në radhën e të paditurve." Zoti e pranoi lutjen e tij dhe ja largoi kurthin e tyre. Vërtet, ai dëgjon e di gjithçka. Më pas, edhe pasi pan argumentet, ata vendosën pa drejtësisht që ta burgosnin atë, Jusufin, për një farë kohe. Së bashku me të hynë në burg 2 të rinj. Njeri prej tyre tha: "Unë pash në ëndër sikur po shtrydhja rrush për verë." Ndërsa tjetri tha: "Unë pash në ëndër sikur po mbaja mbi kokë një bukë që po e çukisnin zogjt. A mund të na i shpjegosh këto ëndra, se dukesh vërtet që je njeri i mirë?" Ai tha: "Përpara se të vijë ushqimi që hani, unë kam për t'ju shpjeguar ato ëndrat që pat. Këtë gjë më ka mësuar Zoti im. Unë i kam braktisur ata njerëz që nuk besojnë në Allahun dhe që e mohojnë jetën tjetër. Unë ndjek fenë e etërve të mi, Ibrahimit, Ishakut dhe Jakubit. Ne kur nuk i kemi bërë shok Allahut. Kjo është prej mirësive të shumta të Allahut për ne dhe për njerëzimin në tërësi, por shumica e njerëzve nuk tregojnë mirënjohje për këtë. O dy shokët e mi të burgut, si mendoni ju?
A është më mirë të adhurohen zotat të ndryshëm, apo veç Allahu, që është një e ngadhnjimtar? Ata që ju adhuroni përveç Allahut, nuk janë gjë tjetër, veç se emra, që i keni vënë vetë ju dhe para artësit tuaj, sepse Allahu nuk ka sjell asnjë fakt për ta. I gjithë sundimi dhe ligji është vetëm në dorë të Allahut. Ai ka urdhëruar që të mos adhuroni askënd dhe asgjë tjetër veç tij. Kjo është feja e drejtë, por shumica e njerëzve nuk e din. O dy shokë të mi të burgut, njëri prej jush do t'i shërbej verë zotërisë vet, kurse tjetri do të kryqëzohet dhe shpendët do t'i hanë kokën. Kështu është përcaktuar çështja, për të cilën kërkuat shpjegim. Atij për të cilin besonte se do të shpëtonte, i tha: "Ma kujto mua te zotëria yt." Por shejtani e bëri të haronte të mos e kujtonte te zotëria e tij. Dhe kështu ai, Jusufi, mbeti në burg edhe për disa vjet. Mbreti i Egjiptit tha: "Kam parë në ëndër 7 lopë të majme që haheshin nga 7 lopë të dopta, si dhe 7 kallinj të gjelbër e 7 të tjerë të tharë. Ma shpjegoni, o ju pari, ëndrrën time, nëse dini të interpretoni ëndrat." Ata thanë: "Janë ëndra të përzjera, ne nuk dim t'i shpjegojmë ëndra të tilla." Por ai që ishte liruar prej atyre të dyve që kishin qenë në burg, u kujtua pas një kohë dhe tha: "Do t'ju tregoj unë kuptimin e saj. Më lejoni të shkoj te Jusufi." "O Jusuf," tha ai, "o njeri i sinqert, si e shpjegon ëndrrën që 7 lopë të majme haheshin nga 7 lopë të dopta dhe 7 kallinj të gjelbër e 7 të tjerë të tharë? Ndoshta kur të kthehem te njerëzit, ata do ta kuptojnë." Ai, Jusufi, tha: "Mbillni 7 vjet rresht. Prodhimin e korur lërenin kallinj, përveç një pakice që do ta përdorni për ushqim. Pastaj do të vinë 7 vite shumë të vështira, që do t'i harxojnë ato që i keni ruetur, përveç një pakice nga ajo që ju do ta ruani. Më pas do të vijë një vit plot begati për njerëzit dhe plot të vjela." Mbreti tha: "Ma sillni këtu atë, Jusufin." Kur i dërguari shkoi te Jusufi, ai i tha: "Ktheu te zotëria yt dhe pyete, si është puna e atyre grave që pren duart e veta? Vërtet, Zoti im e di shumë mirë dredhin e tyre." Ai, mbreti, u tha grave: "Si që e puna juaj kur deshët të ndonit Jusufin?" Ato thanë: "Zoti na ruajt, nuk dim që ai të ketë bërë ndonjë të keqe." Gruaja e ministrit tha: "Tani do të dalë në shesh e vërteta, isha unë ajo që ngulmova të tundoj atë kundër dëshirës tij. Ai është vërtet njeri i drejtë. Këtë e them për të ditur se unë nuk e kam tradhtuar asnjëherë atë dhe se Allahu nuk u jep sukses dredhive të tradhtarëve. Unë kurse si nuk e shfaqsoj veten time. Sigurisht, shpirti i njeriut është i prirur për ligësi, përveç atij që e ka mëshiruar Zoti im. Me të vërtet, Zoti im është falës i madh e mëshirëplot." Atëhere mbreti tha: "Ma sillni këtu atë ta mbaj pranë vetes sime." Pasi bisedoi me të, tha: "Tashmë ti ke një pozitë të lartë dhe je i besueshëm për ne." Ai, Jusufi, tha: "Më cakto mua si përgjegjës të depove të vendit. Unë të ofroj besnikërinë dhe diturinë time." Kështu, ne i dhëm Jusufit pozitë të lartë në atë vend, që ai të zotronte çfarë të dëshironte e ku të dëshironte. Ne e bekojmë me mëshirën tonë atë që duam dhe kur nuk u ahumbim shpërblimin vepërmirëve. Por padyshim, shpërblimi i botës tjetër është shumë më i mirë për ata që besojnë dhe janë të devotshëm. Vëllezërit e Jusufit
erdhën dhe u futën tek ai. Ai I njoh, ndërsa ata nuk e njohën. Pasi I furnizoi me të gjitha mallrat e nevojshëm, u tha: "Më sillni këtu edhe vëllën tuaj nga babai. A nuk e shikoni se unë ju jap ngarkesën të plotë dhe ju pres mirë? Nëse nuk ma sillni atë, nuk keni për të marrë dritë tek unë e as mos u afroni këtej." Ata thanë: "Ne do të përpiqemi ta bindim baban e tij për ta marrë, sido që të jetë, ne do ta bëjmë këtë." Ai u tha shërbëtorëve të tij: "Vendoseni mallin që e sollën si pagesë bashku me ngarkesën e tyre, që kur të kthehen te familja e tyre ta gjejnë aty. Ndoshta kështu do të kthehen sërish te ne." Kur shkuan tek Jati, I thanë: "O baba, nuk na japin më dritë nëse nuk e marrim me vete edhe vëllain ton. Prandaj, na jep me vete vëllain ton që të mund të marrim dritë, të sigurojmë se do ta ruajmë atë." Ai I tha: "A t'ju a besoj juve si kur bëra më parë me vëllain e tij? Allahu është mbrojtësi më I mirë dhe ai është më mëshiruesi I mëshiruesve." Kur vëllezërit e Jusufit hapën ngarkesën, gjetën aty mallin e tyre për pagesë që u ishte kthyer dhe thanë: "O baba, ç'duam më tepër? Ky është malli ynë për pagesë, na qenë ka kthyer. Ne do të kemi më shumë dritë për familjen tonë, ne do të kujdesemi për vëllain ton dhe do të kemi edhe një ngarkesë deveje më shumë. Kjo është veç se një sasi e vogël." Ai, Jakubi, tha: "Nuk kam për ta dërguar atë me ju derisa të më betoheni në Allahun se do të ma ktheni pas, përveç nëse ju diktojnë rrethanat e vërtet nuk mundeni." Kur ata u betuan me betimet forta, ai tha: "Allahu është dëshmitar dhe ruajtës për gjithçka që tham." Ai tha: "O bijtë mi, mos hyni atje nga e njëjta portë, por nga porta të ndryshme. Por, me këshillën time, unë nuk mund të shmang për jush asgjë prej caktimit të Allahut. I gjithë pushteti I përket vetëm Allahut. Unë vetëm atij I mbështetem dhe vetëm atij le t'i mbështeten besimtarët." Ata hyn atje ashtu siç I pati porositur Jati, por kjo nuk ishte diçka që do të mund t'i ndihmonte nga caktimi I Allahut. Ajo ishte veç se një dëshirë e Jakubit në veten e tij, të cilën e tha. Ai I dinte mirë ato që ne I kishim mësuar, ndërsa shumica e njerëzve nuk I din. Kur u futën te Jusufi, ai I afroi pran vetes vëllain e vet dhe I tha: "Unë jam yt vëlla, por ti mos u mërzit për veprën e tyre." Pasi u dha furnizimet e nevojshme, ai futi një enë të çmueshme në ngarkesën e vllait vet. Pastaj një lajmëtar thirri: "O ju udhëtar të karvanit, ju që keni hajdu të vërtet?" Ata u kthyen dhe thanë: "Çfarë ju ka humbur?" Ata I thanë: "Na ka humbur gota e mbretit. Kush e gjen atë, fiton një ngarkesë deveje me ushqime. Ju garantojmë për këtë." Ata thanë: "Betohemi në Allahun dhe ju e dini mirë se ne nuk kemi ardhur për të bërë turbullirën në tokë dhe nuk jemi vjedhës." Ata thanë: "Po nëse provohet se gënjeni, atëre cili është dënimi?" Ata thanë: "Dënimi duhet jetë. Ai të cilit I gjendet gotat e ngarkesa e vet, të mbahet peng. Kështu I dënojmë ne të padrejtët." Atëhere, ai filloi të kontrollonte ngarkesat e tyre. Përpara ngarkesës së vllait vet. Më në fund, ai e nxori atë gotën nga ngarkesa e të vllait. Kështu e mësuam ne Jusufin të bënte këtë plan. Sipas ligjit të mbretit, atij nuk I takonte ta mbante vllain e vet, veç nëse do të ishte dëshira e Allahut. Ne e lartësojmë në dituri atë që duam. Por mbi çdo të ditur, ka të tjerë edhe më të ditur. Ata, bijtë e Jakubit thanë:
në pas të vjedhur ky, atëre ka vjedhur më parë edhe një vëlla i tij. Por Jusufi e mbajti të fshehtë në vete dhe nuk ua tregoi atyre këto fjalë. Ju jeni në pozitë shumë më të keqe, dhe Allahu e di më së miri atë që ju po thoni. Ata bijtë e Jakubit thanë: O zotëri, ai ka një baba të shtyrë në moshë, ndaj në vend të tij merr njërin prej nesh. Ne po shohim se qënke vërtet bamirës i madh. Ai, Jusufi, tha: Allahu na ruajt. E si të marrim dikë tjetër dhe jo atë tek i cili u gjet sendi ynë? Ne atëherë do të bënim pa drejtësi. Kur e humbën shpresën se mund të bënin gjë, u veçuan për të këshilluar me njëri tjetrin. Më i madhi i tyre tha: A mos harruat që babai ka marrë prej jush betimin në Allah? Ju e keni shkelur edhe një herë tjetër besën kur ishte fjala për Jusufin. Unë nuk largohem prej këtij vendi derisa të më lejojë i madh ose të gjykojë Allahu për mua. Ai është gjykatësi më i drejtë. Ju ktheuni te babai juaj dhe i thoni: O baba, djali yt ka vjedhur. Ne dëshmojmë vetëm për atë që dim. Ne nuk mund ta parashikonim atë që ndodhi. Ti dërgo njerëz e pyet në qytetin ku ishim dhe karvanin me të cilin kemi ardhur. Ne po të themi të vërtetën. Ai, Jakubi, tha: Jo, nuk është kështu. Por ju keni sajuar diçka mes jush. Durimi është gjëja më e mirë. Unë shpresoj që Allahu të më sjellë të gjithë. Ai është më i dituri, më i urtë. Pastaj ju ktheu shpinën atyre dhe tha: O, i miri unë për Jusufin. Syt ju zbardhën nga pikëllimi dhe e pushtoi trishtimi. Ata thanë: Për Allahun, ti po e përmend Jusufin pa pushim, sa që do të sëmuresh rënd dhe do të vdesësh kështu. Ai tha: Unë hidhërimin tim ja parashtroj vetëm Allahut. Unë di për Allahun atë që nuk e dini ju. O bijtë mi, shkoni dhe kërkoni për Jusufin dhe vëllain e tij, e kur mos e humbni shpresën nga mëshira e Allahut. Shpresën në mëshirën e Allahut e humbin veç jo besimtarët. Kur hyn tek ai, Jusufi, i thanë: O zotëri, ne dhe familjen tonë na ka goditur skamje e rëndë, prandaj kemi ardhur me pak mall për shkëmbim. Na jep të plot ngarkesën dhe na dhuro diçka më shumë. Allahu i shpërblen ata që dhurojnë. Jusufi u tha: A e mbani mend se çfarë keni bërë me Jusufin dhe vëllain e tij kur ishit të paditur? Ata thanë: Pse, vërtet, a ti je Jusufi? Ai tha: Unë jam Jusufi dhe ky është im vëlla. Allahu na dhuroi mirësi. Me të vërtet, ai që e ka frikë Allahun dhe bën durim, ti jeti sigurt se Allahu kur nuk u humb shpërblimin punë mirëve. Ata thanë: Për Allah, vërtet, Allahu të ka dalluar ty mbi ne. Ne kemi qenë vërtet gjunaqtar. Ai tha: Sot nuk ka qortim për ju. Allahu ju falt. Ai është më mëshiruesi i mëshiruesve. Shkoni me këmishën time dhe hidhjani babait tim në fytyrë dhe atij do t'i kthehet shikimi. Pastaj ejeni këtu me të gjithë familjen. Kur karvani u largua nga Egjipti, babai i tyre tha: Unë po ndjej erën e Jusufit, ndonse ju mund të më quani të lanë. Ata njerëzit përreth tij thanë: Për Allah, ti po vazhdon me përhumbjen tënde të hershme. Kur erdhi lajmtari i Siariqit, ja hodhi atë këmishën e Jusufit mbi fytyrë dhe atij ju kthye shikimi. Ai tha: A nuk ju thash se unë di prej Allahut atë që ju nuk e dini? Ata thanë: O babai ynë, lutu për ne që të na falen gjunahet tona,
se ne kemi qenë vërtet fajto. A i tha, sa shpejti do t'i kërkoj falje Zotit tim për ju. A i është vërtet falës i madh dhe mëshirëplot. Kur ata hynë te Jusufi, a i afroi pranë vetes të dy prindrit dhe tha, me dëshirën e Allahut, hyni në Egjipt të sigurt. Dhe a i uli të dy prindrit lartë në fron, dhe ata u përullën para tij. A i tha, o baba, kjo është përmbushje e ëndrësime të dikurshme, të cilën Zoti im tashmë e bëri realitet. A i më dhuroi mirësi kur më nxori nga burgu dhe ju solli ju të gjithëve këtu nga shkretëtira, edhe pse shejtani pati futur përçarje ndërmjet meje dhe vëllezërve të mi. Zoti im është i butë dhe i mëshirshëm me atë që do. A i është vërtet i gjithë dituri dhe i urti. O Zoti im, ti më dhurove mua pushtet të madh dhe më mësove shpjegimin e ëndrave. O krijuesi i qiejve dhe i tokës, ti je mbrojtësi im në dynja dhe në ahiret. Më bëj të vdes si musliman dhe më bashko me të mirët. Këto janë ato ngjarjet panjohura që ne po t'i shpallim ty. Ti nuk ishe pranë tyre kur ata vendosën për çështjen e tyre dhe kur thurën intrigat e tyre. Shumica e njerëzve nuk do t'jenë besimtar, sa do të ngulësh kam ti. Ti nuk po kërkon për i tyre ndonjë shpërblim për kumtimin e të vërtetës. Ai, Kurani, nuk është gjë tjetër, por veç se këshill për mbar botën. Sa e sa argumente kanë qije në tokë, pranë të cilave kalojnë, por u kthejnë shpinën. Shumica e tyre e besojnë Allahun veç se duke bërë idhujtari. Mos vallë, ata janë të sigurt prej dënimit të Allahut, që mund t'i përfshijë apo nga ora e katastrofës që do t'u vi befas pa u ndjerë. Thuaj, kjo është rruga ime. Unë dhe pasuesit e mi ftojmë njerëzit në rrugën e Allahut me dituri të qartë. I lartësuar qoftë Allahu. Unë kur nuk do t'jem nga idhujtarët. Ne dërguam para teje si të dërguar vetëm se burra nga banorët e qyteteve, të cilët i pajisëm me shpallje. A nuk udhtojnë në për tokë e të shohin se si që përfundimi i më të hershmëve? S'ka dyshim se jeta e ardhshme është shumë më e mirë për ata të cilët ishin të devotshëm. A nuk po logjikoni atëherë? Atëherë kur të dërguarit gati e humbin shpresën dhe mendojnë se janë trajtuar si gënjeshtar, atëherë u vjen ndihma jonë. Dhe ata që i duam, ne i shpëtojmë. Por dënimi ynë kur nuk mund të sparapset nga një popull keqbërës. Në historitë e tyre ka mësime për të mençurit. Ky Kur'an nuk është fjalë e trilluar, por është vërtetues i asaj që është shpallur para tij dhe shpjegues i hollësishëm i gjithçkaje. Ai është udhërrëfyes e mëshirë për çdo që beson.